Ashtu si që ambientin e kemi shumë nxehtë për momentin, i kemi edhe dy mysafire nxehta. Zoja dhe Ema. Mirë se ardhët. Mirë se gjetëm. Nxehta apo jo? Ja, rroba Zoja sa. Zoja po para lajmëron që ka vendosur një skandal këtë studio që unë nuk e di. Jo, në zdi, s'm ka kallëzu kërkush për këtë farë pune. Po të rejse shpejt i pi fjallëve. Jo, asnjëherë, po jo më sute. S'është gjendje alarmante. Qysh jeni kështu fillimisht? Me disponim? Mirë, on top. Te? Mirë, faleminderit, mirë që të majtën të shoh hallet të Kosovës. Ema, faleminderit që po vjen nga Shqipëria. Nuk e di këto kohë të fundit pse ka shumë Kosovë, a veç për emisionin? Po jetoj në Kosovë. Apo jetoj, a çka ka ndodhur? Asgjë. Asgjë. Po i të fokusuara te Bigu. Tu e bëj intervistën veç për Big, jo sot me fole. Diçka tjetër. Zoj, kur s'u pyeta, je në lidhje ajo? Jo, single. Mas single s'ka kush kanë, po. Çka nuk kupton mas single s'ka kush? I bjen që shumë libero. Shumë jam single, në ekstra. Libero si dolçe. Okej. Em sot pse pa konsiderose, veç me radhë dytër. A mos i bjen që jam tu anku që jam single? Jashtë emisionit. Jo. S'pan kona. Nej, s'pan kona. Se mua jam single, po jam me lidhur. Mos ja bëj me hile Emas. Jo, po pse arsyen dua të di. Tash pak konsiderat, me qenë se veç për herë dytë kemi në studio. Okej, pra i lëm kështu. I lëm kështu, a? Po gjithsesi se ti mundesh më tregu çka do të. S'kam bërë gjë publike për shaka. Kur ta bëj gjë publike? Ja nis me shku edhe në Shqipëri, masi kjo po vjen tana, unë më shkuanej. Ai po të martoj. A më do ka thënë që je single? Jo, single. Ah, okej. Mirë, se thash po ndrova manej. A kina përmëset dikën për Zoja në nej ka Shqipëria, jo? Po do mundohemi ta gjejmë më të mirin. Që bëna i sen të maru. Mëset nojnë në Inshallah emision. po e ndiqin çunat e Shqipërisë të emisionër. Ju bëj thirrje. Zoja, goxha. Po do këna se e ka. Në kapën e të mua. Goxha pas ke nevoj. Jemi tek Bigu. Për lidhje, Zoja. Jo. Jemi tek problemi i kaluar, që realisht jemi aty këtu me tema, Ema dhe Zoja, dhe sikur se herëve të kaluara, po mbase çka ju la përshtypje nga brëm me këtë telenovelën e famshme që po vazhdon? Pasha zëllës sa në heq. Asgjë interesante. Kom prit që ka me kanë ma big, po s'ke kur gjë heq, skemat e njëjta, unë pak me ndru situatën mja njës me lëndrimin me treshen, për me u tërhek pak prej albës me limin, prap situatat e njëjta, prap dollë që po e njëjta ignorante që shukon herën e kalune, nuk më ka pëlqy as një pikë edhe gjatë javës mënyrën që sjell me Albën, ta mën ashtiqara ashtu të ndërhy, nuk është që ka ndërhy në qeft, po e kena diskutu edhe herën e kalune që në momentin që esha një qikë që tu pas në djenja për dikon nuk shkohet edhe në momentin tu përla mas shumë ti me upull se krejtina mu pull dyqysh mënyrën që shpebon kjo mrena në beg tu ti s'ka pull kur, e shumë e qëdishme. Kjo më bërëm tha, diçka që në fakt nuk humor, nuk e di nëse nuk e kapen, apo nuk dashtë në më marrë me atë në atë tensionin e madhë, tha që unë e di tha shumë mirë tha që janë të ndarë. Pra, a ka mundësi që në fakt Dolçe dhe Limi ta ke një lloj marrëveshje prej jashtë për këtë, Ema? Dolçe dhe Limi, unë mendoj se janë njohur ata siç të thash edhe ashtu doli, por që mund të ketë Alba me Limin marrëveshje jashtë, sepse Albën e shikoj pak të konfuzuar, ndërsa Limi nuk di, po e humb kontrollin e lojës, sepse ai hyri shumë mirë, hyri vetëm, vazhdoi me Dolçen, pastaj kur publiku ju ka kthyer kundër Limit, po fillon akoma me Albën edhe po bën ato gjërat e veta, lojra gjë që se ç'po sjellet Limi me ta. Se pak bullizuse le të them, sepse i tha edhe një fjalë të rëndë që ti merresh me burra të martuar, gjë që çfarëdo lloj gjë e ishte, çfarëdo lloj personi të jetë Alba, ajo gjë nuk thuhet sepse është jeta e saj personale, mund të merret me këtë doj. Por që mendoj se Limi nuk po luan mirë fare, po bën një lojë super të pisë dhe mendoj se ka diçka që jo reale këtu në këtë lojë. Nashta edhe ma shumë falë që ndërpreva, është edhe të pjesa me Albën gjatë prajmit që janë nisi. Alba janë nisi ashtu me diskutu nisi se e fuqishme, edhe në momentin që Limi ju drejtu dhe i tha dush me kërku falje, në qatë moment Alba u shtang, edhe pitë që ati momentin nuk ke ma e njejtë. Dhe më thonë i përbik e fjallë, u vrejt... E për qatë ajo kërkim falje? Nuk e di, hala së mërën vesh, për shkat kërkim falje, nashta mënyrën që është interpretut që këta po dopen si të dashtë më kanë qef Ludo me Albën, ama unë nuk e di asë se u mënu mja bo qatë sen. Është i martuar ka familje. Është i martuar, unë mendoj se është në kuadër të lojës, që çifti mund të jetë Alba me Ludo. Po s'është as me Ludo, Alba unë mendoj se po konsumohet shumë si imazh, sepse në çdo prime që kemi parë, çdo prime drama siç e thash herën e kaluar, është bërë bajat si person dhe Alba nuk ka ndonjë konkurrencë të madhe, ndryshe nga Bigu i Shqipërisë që shumë lojtarë janë të fortë dhe
Baja s'kisha thonë se ja ka njësë mu ba, se Alba dhe paralimit ka pas loj, nuk është që është unë njërvish me limin, po të është gjimi po ja imponan. Duke qarë na është mërzitur dhe publiku ti është mërzitur. Po veç paralimit s'ka kajt. Edhe paralimit. Ka bo loj, është aktivizu me krejti për konë gjithë të shpis. Që thoshte, a ke bashkjetuar me mua e tjere, po Alba i qanë, po palok, nuk e di, Alba. A i ki këto informacione, me që je nga ne dhe me siguria, bani vogël dhe jo shëqri, jo shgazetar. A kam bashkjetuar, a kam pasur një lidhje të gjatë? Limit, unë kur kam marrë tu e kam përkra, po duke par lojnë që po bën të pisë, sepse ata kanë bashkjetuar. Pse? E kam hapur edhe kam hullumtuar edhe në një program duke se kështë e thënë Limi që ne po ham bashk, po flim bashk, po rrim bashk. Kjo është bashkëtes. Tu e kam mohuar normal se për dolqen, sa ta futi pak në atë rrethin. Po s'ka pas nevojë as me prit me fut dolqen, sa ajo me njëherë ura. Këtu Limi ka gënjur dhe këtu do me thënë e kalova mendimin tim që kishe kundër edhe mendoj se po bën një lojë të pisë dhe ka dalë fare nga loja. A mua dhe qatë aludimin që e kanë po për Albën edhe për ata është e kodë, sa ata asnjëherë nuk është që jënë ndokë ashtë që janë të pas pëlqim për njëri tjetrin edhe ajo është vërejtë që ata jënë të e bëma shumë për lojë me nguc banor, do me thënë edhe pram që ju të shu Olta e këta pësë mos me pranuni pëlqim. Ajo vërejtë që s'kam pëlqim edhe thjesht e kam bë për lojë. A su bë pak dolçe gjeloze për Albën? A të regon kjo që do shta ka se s'pat nevoj as më bën gjeloze se heke që shë keni një shprejje si 13 që në katra, që është një shprejje që e përdarni. Po s'pëm kujtohet, që ashtë të jetin se ne ka bëha dhe dolçe. Aja ishtu për la me Limin, e kesh konflikti me Limin, kja pala a tret kërkas, që është për me hinë horizont aty, u të që i kej thej ke mashtruse. Ke njësë më bësi Leonora Jakupi me këto thënjet. Jo, nuk kem para gjykuse, asë njëherë. Jo. Dolçe, po, apo shfrytëzohet? Deklaroj si kur ishte libero, edhe tani ka nisur gjelozi me Limin, ndoshta është pjesë e lojës, por që Dolçe në radhë parë po shfrytëzon veten, si që ka shfrytëzuar, ajo nuk do veten, dje është reguar me një falë për shprejnë fjallor rrugë, as nuk di të lidhi dy fjallë, dhe me thënë unë ta them që prap Dolçe nuk e shoh fare si lojtar dhe nuk e di për qa po rria aty brënda. Thjesht po e mbajnë vetëm se po bën skema me Limin, nuk është se ka në arsye për të nejtur më brënda, mendoj. A di që shumë doket mu ka herë Dolçe, më doket se ato tentenet që i lajnë në televizar, që ashtu veç mu dokë, sa ajo veç për qatë sajmë përkrenohet ma shumë, që dhe me për njëm shumë e bukur me u pa, po është shumë kelë se na kur njët nuk e këna po të e bo një debat, nuk e këna po kur të unë zjerë për një situatë, dhe krejta ajo shka banë është veç me fankullo, adën që të gjestë që i banë. No, gracia, amore. Këna njësë me mësu italisht në pak prej saj, po me na jop pak men, me na jop naj shkollë, s'ka nevoj me na jop se kena, por mënyrën që shaja po komunikan është Ojta mbra me pati përshkrimin me nëj ideal për të, që realisht është bërë shumë agresive edhe e pasjelshme. Qëre, mu nuk më pëlqen kur këthejt Dolçe dhe ja o bën, thët, a me mujni tu mirë, po moj motër me ty duhet mu mirë, se ti e mena në shpe, dhe banor nëse s'mire me dikan tjetër, me kanë mu ma, loja aty në është mu mirë njoni me tjetërin. Dhe me thonë, esenca asojnë është me shkun qatë njërë në finale, si mos mu dogë, po atër shka po del ti si person, kur jetë qatë mrena dhe nuk din me ofru kur gjë tjetër përveç bukuris, është për me të ardhë keq. Unë mbaj mend që Dolçe nuk ka dalë kur në televizion apo në për programe të tjera, është era parë që shfaqe televizion dhe tha mirë Leonora më duket, unë nuk e dija qa shkolle ke, i tha qa punë e bëna, qa profesioni, dhe me thënë që po rikot në Big, se tash në Burg. është të Burgu. Këtë Burgu nuk e dim, duhet ta vërtetoj me Dolçe. Është edhe një loj Burgu e Bigu, shto e thoj të pakën. Jo, në fakt, edhe një informacion tjetër ima. Nuk e di, më shfëtoj goj. Ka pas diçka, më duket, aludime që... Jo, nuk e di, nuk pa fakte, unë nuk flas, ju e dini që unë flas gjithë. Për aludime pyta, jo fakte. Burgu nuk e di pëse më dojnë vetë vetë. Po ne, si këta qyrë si burë, që aty mrena, qimë. Mos ka zësha kina diskutu. Duket se këto informacionet me burime për i mbajnë për vetja. Po ne, se qërë, ta shmjanis, na nuk kena në atë pozit me folë për kërkan edhe me nëzirë sekrete për kërkan, se tek e fundit janë pjesë të jetës të në private, na mujna me folë rreth lojës që këta e bojnë mrena dhe senet që i shfaqin në rjetës sociale. Limi si lojtara, a ishë një realisht? Real? Po, si lojtara, a ishë një të fort? Adin pa Albën, pa Dolçen, pa a besoni që se Alba po të që këtë do ta fitoj Big Brother? Unë e thashë lojën Limi e bën veç me femra, nëse nuk do ishin femrat, Limi nuk do ishte fare lojtar, mendoj.
Fatkeqësisht. S'di as çka më thonë. Jo që na i far lojtari saj, në momentin që hini në beg, hini për shkak që njoftën prej Albës. Nëse Limin e kena njoftë edhe paraprakisht si emër, por që në beg hini me çat tensionin e madh që Limi Albës. Domethënë dej tash është uajt me Albën. Edhe nuk është që është të bona i loj ku me diçka përveç ofendimeve që është të ja bë Albës, bullizimeve që është të ja bë. Mund edhe më që di pse nuk reagoi kërkush edhe prej opinionistëve. Në momentin që u mirshin me Albën, çka ka bë, e çush janë diskutu, pse nuk ja përmendshin ofendimet që ja ka bë. Jo veç Limi, po kushdo më kanë, ato ofendimet të cilat po i bëhen Albës, janë për një mat të tmerrshme. Nuk shkohet deri në atë pikë, deri në ato ofendime, pa marrë parasysh a ka ai qëllim me u lidh me dallçën, a nuk ka qëllim, mënyra ofenduese dhe mënyra e të folmit që ai pe bën kundrejt një femrën këtë rast, është më të keq. Do thotë nuk diskutua fare kjo çështje edhe asaj fjalës që ja ka thënë Albës në këtë video që e ka postu Hana? S'është diskutu fare, domethënë. Cila? Një video që është përdorur një okej, jo, nuk është diskutu, jo, s'është diskutu Po nejse, edhe se më kujtu. Edhe kjo tjetra, për burat martum, lojë, edhe këto janë është disa thënë një fjali që nuk mundem do ta them, por që nuk është diskutuar kur, është thënë në dhomën e gjumit, mos gaboj, ja ka thënë Limi Albës. Për këto po flisja. Janë dy fjali, po nuk e di nëse mund ta thuash ti për kë e ke fjalën dhe ajo nuk është diskutuar kur. Është një e shkurtë dhe një pak më gjatë, po s'po i themi se. Plus edhe tjetra që më pëlqen është Limit që po i kapet në familje, nuk ka lidhje çfarë do lloj raportit që Alba ka me familjen e saj, i përket privatësisë së saj. Nuk është një sen i mirë me u përdor në beg, edhe nëse na mujna me ditë se jashtë ka shumë njerëz cilës kanë raporte të mira me familje dhe është dobësi shumë e madhe, mi thon dikuj ti nuk ke familje, ti se ke përkraje në familjes, është një gjast tepër i ulët. Edhe Limi ka babin Hoxh, po nuk sillet mira, kupton, edhe për këtë s'ka lidhje. Po dhe jashtë asaj, si do që të ketë marrëdhënie të është të tmerrshme, mi thonë që s'ke familje. Po nëse është marrëveshje prej jashtë, a kish me i përdor Limi këto aktuza ndaj Albës, më shku deri në familje, se kjo është çështja se mandej po krijon. Po çajo po them që po eskalojnë se nëse këta janë të e bë vetëm për lojë, nuk mendojnë ashta që Alba kish mujt me toleru deri në çat pikë që po preket familja, si do që të jetë, edhe nëse fol me ta dhe nëse nuk fol është çështje e privatësisë saj. Si do që të jetë prindi e ka fëmijë, vlad vetin edhe normal që në të mirën keq e përkrat, ashta nuk e dina që ka raportet, po nuk është e drejtë prej Limit me shku në atë mënyrë dhe me prek në familje. Te ferma VIP ajo ka thënë që mua nuk më flet familja, këtu po përmend shumë familje, ndoshta i ka raportet mirë tani, por që ky po ja cek shumë herë familjen. Po dhe po si do që të jetë nuk është e drejtë prej Limit as prej kërkuj me prek në familje. Kjo prapja fal, domethënë ai është e shini këton që domethënë kjo vazhdimisht flet në superlativa për Limin. Është për ulur mendoj te Limi gjithkohës nga dashuria, është bërë një pulë e lagur, le të them, nga dashuria. Ai e shan e bullizon kjo prapë. Për të çaja po dalim që mos është mënyrë kërcënuese prej Limit. Dal nga bigu sepse Limi është fitues, Limi është fitues, Limi e ul, kjo e ngre Limin, kupton? Unë mendoj se kjo është Qyre me njënë është Alba dhe din dishka, për shkak se djetë gjatë prajmet, kur ke pjesa e votimit për kapitan të javës, Limi e nshoj një fjallë që tha, unë jam kapitan i kësa jave, nga një tash edhe bak, edhe nuk shkuna as 5 minuta kur dull që e murën zarfin edhe thanë që Limi është kapitan i javës. Do më thanë, këto është një lamsh në ashtat që na nuk e dina dhe për këndvështrimin ton, muna me japë shumë opcione, po të cilat nuk e di ma janë të sakta. Po që gjithmonë po aludojnë edhe publikut që Alba mundet me uni e kërcënuar prej Limit. Nuk e di sa mundet më kam, po ka herë është edhe gjuha trupit edhe mënyra që është Alba rren ose nalet veç me një fjalë të Limit, se dje Limi edhe ish si matun ashtu me fol diçka, se i thejke veç fal edhe diçka. Njëjtë sikur gjatë javës që e patën konfliktit, i thajke falte, fal. Ata, qepret, qep. Falt ashti, falt, ka zëm shka. Unë e Limi, ja? Po ti Limi, falt, ka zëm. Se bëndo të rolin e Limit. Jo, ta shumë super kapi që ka, falt edhe ka zëm si mu. As nuk po të ndaj. Arqerëm si këtë të më Shkollu, Zoj, provojë Jo, se pja bojnë asim beg. Po bojnë asim beg. Meshkujt po miren me femna, femnat po miren me meshkuj. Se s'po miret as njoni me gjinin e vetë. Nejse, Zoja e kalzoj me stil outfitin e saj për së. Falemderit, sa shumë me stele dhe ta më punën në bëti shka dhe më shuta një shoqatat, Zoj, krejt edhe... Jo, që që janë kamera, që se ku me di që kështu. Po para kamerave dhe s'po reagojnë. Paranda, po ndonë në studio live që jemi, lemon Big Brother, që është lojt tash. Mirë. Direkt. Shkojmë pak edhe të treshja tjetër, se veç me treshe kemi punë. Me Londrimin, Klodin edhe Elionen, që e ka simpati Zoja.
Ku eshin e këtë treshe? Kush po dominon këto largimet për njëri tjetrit e këto zhvillimet e reja? Treshin e shamenan big, qysh janë. Mirë, dhe qysh pak janë jesë të nashtu me u shkëpu njani me tjetrin, edhe u pajtova me atë që unë e kom menus që lëndrimi ka me meti dëmtum, po jo në këtë rast i ro pak Klodit. Pjesa tjetër që e diskutun mes Klodit edhe lëndrimet nuk pëlqej për pjesën e orientimit seksual, sepse si do që tjetë puna edhe nësa ata jam të e bo për loj, nuk e di pse insistojshin mi thonë pranone. A shqitëshore nga krejti këna vrejt që ata kam veç për loj, edhe videot që i bojnë edhe senet që i bojnë shumë nice veç për show. Tashti, me qito mos me ike e përqisaj, për lëndrimin pëlqej shumë edhe historinë që e kalzaj, se shumica e fëmijëve janë rritë në po të njëjtën mënyrë edhe në njëjtën frymë si lëndrimi, edhe është e kuptueshme. Edhe unë muj me paramenu sa e mirë u ka në momentin që ai e ka realizuar ëndrën e vet, edhe i ka njek ëndrat e veta, që do më thonë dje lëndrimi e dha një mesazh tepër të mirë për moshatarët e vet, po edhe për matrit që duhet mi njek ëndrat e veta, asnjëherë mos me u dëshpru, edhe se gjithmonë kanë mja dalë. Okej, pse të përshej pyetja dhe cila mendon që është prapavija se pyetja? Ajo është shumë real. Unë kam thënë që lëndrimi është shumë real, ashtu e ndjeu, ashtu e tha, gjithë secili e ka të lirë të japë atë mendimin e vet, nuk është se duhet ta gjykosh, e bëri atë pyetje dhe ai u përgjigj. Por që te pjesa e grupit unë mendoj se këta kanë hyrë vetëm edhe do dalin vetëm, po Klodi ishte ai që bëri hapin e parë për t'u larguar nga grupi sepse ka pas frikën e finales edhe pse jo mos të luaj vetëm. Frikën e finales? Më i rrezikuar i mendoj Klodi, më i fituar lëndrimi dhe Eliona sepse po luajnë. Po, se ishte një detaj interesant në këtë bisedën e Hygertes dhe Klodit, ku Klodi asnjëherë nuk e ka folur, të paktën e pranë nuk është diskutuar nëse ai është xheloz për faktin që lëndrimi është shpall disa herë i preferuar i publikut. Që ai ngriti këtë çështje me Hygertën. A mendon që ka një xhelozi të tilla jo? Unë s'menaj, jo, krejt shka kanë pjesë të lojës edhe lëndrimi është menaj mjaft i kuptueshëm edhe mjaft i mendshëm për veprimet që ai ban. Që të treshen, mos me trejt ka herë Elionën e shoh se ashtë që ka të shaf munot me qëllim me kam bashkë me ta, se edhe pa kur ja patë njës me u largu ose kur ishe edhe gjatë kohës në shpesa janë, është Eliona ajo që i afrohet gjatë kohës djemve. Pa e përjashtu edhe lëndrimin e afran e respekton, se menoj që lëndrimi e shama shumë ashtu si motër të vogël, edhe e afran. Po që edhe të rasti i mramshmit që erdhen familja e lëndrimit, ata i bënën të fala Klodit. Edhe bashkë me këto i rasti një mesazh që okej, nice është raporti me Klodin. Okej, fakt po e thu një gjë që një pjesë mendon edhe shpesh është debatu. Fillim kur e kam parë, pa e gjykuar, i kam parë shumë të afruar edhe në shtrat, edhe në muhabet, edhe në çdo lloj gjëje. Tani kjo është një si me kanë dy shoqë që rrin bashkë, Po pra, po çunat janë pak më ndryshe, pak delikat, pak shumë. Pra nuk beson që ka shoqëri mes tyre, një shoqëri shumë sinqert. Janë treguar shumë delikat midis njëri tjetrit. Nuk e di, unë mendoj se është diçka në këtë mes, po nuk dua të flas. Nuk dua të flas sepse nuk dua të gjykojnë rreth parë, por që Jo, nësë menoj se Jo, fakti që po flasim nuk do të që po i gjykojmë. Thjesht ne po flasim për atë që po ndodh brenda. Ke pa që ka kimi mes tyre, që është normale. Tema po thot nuk foli, ndërkohë ja nisi të folë. Kam frikë domethënë sepse mos gaboj, por që mendoj se këta të dy kanë kimi. Ku i diet do shta ja të biko. Ama jo, në menoj që kanë kimi shoqërore më shumë. Sigur në jetën e përditshme që kina raport shoqëror me të dhe jeni. Unë thash kanë kimi. Po dhe po jam në kuptues që kanë kimi dashurie. Unë menoj që kanë kimi shoqërore, kanë gjetë veten të njëri tjetri. Lëndrimi është pak ma karizmatik, ashtu që është shërbeti shtëpisë me këtë karizmatik. Mos i letë zotri shkronjarë. Jo, së dëgjohemi. Se tani horë. Edhe menoj që lëndrimi është ashtu shërbeti shtëpisë, edhe që në çdo moment ajo është omëlsina që ka të që shkon e bën atmosferën, i mon me disponim energji të mirë. Klodi është ashtu pak më i afrueshëm. Po jo, në menoj që e ka një shoqëni super të mirë dhe kisha pas qef dhe kisha shpresuar që edhe jashtë Abigut kur dalin me pas një shoqëni të mirë këta dy. Motrat apo ju pëlqejnë? Ku janë motrat? Ku është labi? Ku janë të tjerë që janë zhduk? Motrat mirë, po menoj nështë momentalisht janë të qeta, për arsye se kur ti bën 2 muaj dhe hen ti si banor i ri, aty nuk është që kanë më të afruar dhe menoj që këta ka herë nuk përdoren logjikën shumë të mirë, se në momentin që ty të heni banor i ri, ti duhesh me këshir me eliminu dhe me nxjerr jashtë aktën e tjerëve që jo nevojitën për më të fortë. Plus edhe djetë e nominimi kanë shumë dopt, që s'më ka pëlqyer mënyra që kanë nominu, pa strategji, pa
pa Po, e kur fare vërtet, ja. fetimi Nështë që kanë Në rregull. nominimet e hapura pak. Po pikërisht. kanë pasu dhe tjera herë, po diqysh shumë pas strategjia, dhe në qysh pja njes njoni me nominu dikën po shkanë. Si një lojtari vetëm, a? Kanë ashtu? Jo, janë damas. Beg më shku, thamë që më... Okej, po Si shkojnë lojtar krejt. sport, po shkojnë krejt. Tu i ditë nga strategjitë e njëri tjetrit. Ishte sot lajmi për vdekjen e gjyshit të Labit. Po. Edhe sa e pamë, është ka shkua, po? Po, jam po, unë ka shtu e njek, se tash po mbjesi me full pak si shumë. Qa ke të Po, e njek? ka shtu e njek, po ka shtu e këshyrja, dhanë lojmin që i ka dek gjyshi edhe i ka një pleje me shku në vërrem. E gjatë kohë sa ka shtu e këshyr, shkaj, edhe po, shumë mirë prej produksionit. Se rast i vdekjet që ndodhen janë sane që të smunesh me i përsëri. Ata janë burë të përjetshme kur vje puna, kur vdes dikush, shkojnë, një mund bitë që... Po, se në fakt pat një lajm fillimisht nga familjarët, të që disa prej familjarëve kanë dashur që mos t'i tregojnë, për domethënë që mos ta ndërpres rrugën ose gjërat e tilla. Po, më mendoj që rrugës është më mirë me ju tregu se si do të qetë jeta i personi familjes që vdes, shkon në vërrem edhe vazhdan. Po, në fakt si pas ka leju me fol me familjar, kjo pas ka qenë edhe kushti që e kanë leju me shku me marrë pjesë në varem. Në varem, po. Po mirë, krejt në fund me që, okej, po shkojme të drejtë në Po shkojme sa ka me kusht tjetër. Benitën. Po Benita Mbram s'është... Na ka kna, jo ka bërë atë lojën si beb, me thënë drejtë na ka knaqur, tamam realisht beb, më pëlqen Benita, fola vetë përse s'më pytë ti, por që më pëlqen Benita bën lojën e mirë, është reale, është e bukur, por disha të them diçka. Është shumë e bukur pa ato brekët me mbushje, kështu që i them që ti heqë. Me mbushje? Do që t'jetë pak big, por që është më e bukur naturale. Në desë s'ka derë se dhe kur i kna po t'u ladë me naturale qika, o do ke mirë, se do ke Po, gërë. të mirë, prandaj po them që i hiqë, se nuk të duhet. Një lavdot për ata që shkur mi janë drejt shtajt, edhe që i knaqën, që para një ove po ta bot që të kërkes, që thash kush do me shku mi janë drejt shtajt shkanje. Me gjas janë të Më pëlqyjnë shumë edhe më pëlqyjnë grimin që ja kanë bot qikave, jo ndo kështu për mirë. Jashtë asaj që janë sjell herën e kalu me te për keq, nuk u kanë kur for shembulli i mirë, se këto normal që duhet me thejt. Po, sepse në momentin që ti shkon aty me grimu dikon ose me regullu, ti dush me u sjell njëjt me krejt banorët. Do me thonë grimeret që kanë kësaj radhe, u tregun shumë shembullore, u sjellën njërë me krejt, deri në detaje i kanë drejt shka me njëra prej tyre që nuk ka planuar Benitës. Para me no, ti ditëlindjen, mos me ta uru në ty, edhe mi thonë urim me ditëlindjen së nësë më mja uru. Qëfar gjestë është taj? Ajo është bërë për viralitet, unë e mendoj që është vëmendje Qiljeta nga Shqipëria, do të vëmendje në Kosovë dhe qaka, ajo e ka menduar që do them Po veç vëmendjen ke shmujt nëse i është sjell shumë mirë, si kur djetë që kanë që i regulun, që i lavdu në krejt, ju thamë bravo, i keni ndrejt mirë, një sjell mirë. Të regonëm, sa e besut këtë dhe si duk kjo dyshja, Benita dhe Endri? Heq. Benita është shumë e mirë dhe shumë Si vlaj motër që ja tha lëndrimin. Po, vëlla, unë menaj që ma shumë si vlaj motër edhe Benita është për një tip mashkulli tjetër, tash mos tjena para gjyku se ajo e dënë mrena në zemrën e vetë, që shumë gjenjat. Po që mi po, unë menaj që Benita është për shumë ma shumë. Më pak ma e mira ke kur i tha kena kemia dhe lëndrimi, ja boni tha i shala e gjeni. Si dyshe, si qift? Nuk, besoj se Benita normal që mund ta doj, por që nuk mu duk në një takim real, them drejtën, e di qa kuptova si kur Endri kishtë ardhur për të lançuar këngën, dhe nuk pash në një dashuri të madhe që të them wow, por që... Edhe me ka asu mocën me njeri. Kur rren 4 vjetë me një mocë, unë Endri nuk e një edhe mo me njeri. Ka pas emocione. Unë Endri nuk e një afare se kjo tha që... Unë Endri nuk e një fjafare, kjo tha në big që i turen gjithë femrat, është artisti madh. Ja, ka zë që na kallë dhe na për ta. është artisti madh, jena kallë, jena shkrim base Endrit, unë nuk e një fjafare, vetëm me një fshat të ajo që ka thënë, e kam puthur kur jam i pirë, që ka thënë një meme që kam qenë i pirë. Vetëm këto e njohë si artiste, gjithë tjetër... Jo i ri po, sa dush. Tani, ndoshta Benita meriton më shumë, po s'mund ta gjukojmë, sepse edhe unë burën e du pak më të bukur se majmuni, bjet më gjukoni edhe ju në të ardhme, kështu që ajo ndoshta e ka zemre mirë edhe do, por që... për bukurisë mund të flasim do. Rëndësishme ata me... Sa ishte i vogël. Ata me u dashtë. Si mocë. Filon këto krasinë. Ne kemi mbritur në fund, faleminderit për sot edhe për energjinë. Po, qënë, mëse ka kafshë
Unë veç po të gjaj. Ajda s'durohet tani, do më tani Ja, shtynë edhe jam gjysore përkohshëm. emisionin. Këto jena më tani. Po jam me kaq. Faleminderit për sot, për energjinë. Faleminderit shumë. Kemi mbritur në fund, a kemi edhe diçka? Jo, në fund Jo, jemi në fund. krejt. Do takohemi nesër nga ora 12 këtu në të 7. Mirupafshim.